Ministri i Financave Arben Ameta i është drejtuar me një letër të gjithë komunitetit të biznesit në vend. Ai kërkon që sipërmarrësit të dorëzojnë të gjithë propozimet e tyre për të thjeshtuar më tej procedurat tatimore dhe ato doganore. Deri tani, sipas ministrit, janë rreth 350 propozime konkrete të mbërritura nga shoqatat e biznesit. Në letrën e tij, Ahmeta i kujton bizneseve që deri në datën 20 qeveria mund të bëjë çdo sugjerim. Pasi në korrik pritet të miratohet edhe paketa fiskale. Sipas qeverisë, në këtë paket nuk do të ketë rritje taksash, vetëm thjeshtim procedurash. Nëse merren në konsiderat sugjerimet e biznesit, ato pritet të japin një impakt pozitiv në klimën ekonomike në vend. Pikërisht tani kur sipërmarrësit ankohen se treguesit ekonomik janë përkeqësuar.